Ta zotin jo, mos fol bre pa lidhje, ku më pengon mu raportet me Benitën. Po jo mendim se është shumë pa lidhje, ti din që është pa bazë. Në momentin që e cek ti, për shembull. Po të pa, se ti më ke thënë mu i paqëndrueshëm, mu më vrasin fjalët. Që i thu, se unë e vlerësoj, moment, oportunist? Po s'ka kurgjë të keqe me shit pikë lojës, do të me konë oportunist për çdo situatë, thjesht I, I get it. Unë reagoj kur shoh duhur. Po mos u mundo me më qitë mu kishe mune, po xhelozoj ose po më pengon që ti po rri me Benitën, se ti me Benitën kena gjithmonë s'kena qysh Unë nuk po munona, Okej, po- një. E para. E dyta, Benitën e kam po shoqe, kështu që Benita është e lirë me me ka don. E dyta. Unë nuk po munona. E treta, o Klodi, veç kuptoni jo, sen, veç kuptoni sen. Unë nuk po munona. kundër meje, se s'e ka nxit kërkush kundër meje. Unë nuk po munona, po as nuk është qëllimi. Ajo e ka ba vetë punë, po çata po s'mundesh me thonë që unë mendoj. Po ku Në momentin që ti e cek qatë sen... Unë e ceka paqëndrueshmërinë tone. No, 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 no. E pse bash në qëtë momentin që unë ja nisa me pas edhe ceke që unë e me Benitën tash për i kohët e fundit se që ki të që për të, për të, për të, për të, për të. A nuk është kjo për shembull si një alarm për Benitën që nëse Londrimi tenton me të shti naj sen kundër meje don't trust him se dhe ky ka thonë qështu qështu për ty? Pasha zotin e madh jo. A, një, okej, Beso. Pra që. Vetëm paqëndrueshmëria jote. S'ka as pak paqëndrueshmëri. S'pe kuptoj pse ku qëndron paqëndrueshmëria Për pak gjona jam i sigurt. Ama për një jam i sigurt, hmm. që kërkush s'e shtin Benitën kundër meje. Veç të Okej, edhe unë veç një sen di që as nuk tentoj me bo atë sen. Po e di që ti s'don me bo. Unë me ty, nëse kom diçka, ti s'ke nevojë me bo I'm gonna do it face to face. As përmes Benitës, as përmes Elionës, as përmes atij, as përmes asaj. I don't need that. Edhe ti atë sen e din shumë mirë. Londrin. And all of this because për shkak të raportit. Allah, pasha Zotin. Se mja nis me, mja nis me, not that I fear, ose, no. I just kom qef për shembull, qysh, a na i kena pas dy debate dhe që tash. Po. I kam pas vetë, që ja kena nis vetë. Po. Ja, realisht një ka rrjedh prej bisedës me Elionën, që ke pas te, për mu. Që? Të bicikleta. Po dhe po debat u konë. Po dhe po që ka... Na ja kem nisë, se kur kur s'na ka ashti. Unë e ti. No, I know, po... O, zot, se ka rrjedh situata ti tu fol me Elionën diçka që ma ke thënë mu, mos e ne ma ka thënë ndryshe veç Unë e ti e kena nisë, ti ma ki cek jo Eliona. Unë atë thënë se kom dita që ka thonë Eliona. Jo, unë s'e kam Jena mre në big. Unë s'e kam ditë çka keni thonë. Aha, që që toxic. This is so toxic. tiring. I know it is. Can't wait to, to win it edhe to leave. Na i sen kemi fitu, na i vetë mish. Still a win, no matter what. Ja, ja, unë qa prej besën e Zotit në të moj. Njajt. Pasha Zot, seriozisht e kam. I'm not. 10k is nothing. We'll do much more in life. I know. Who gives gets. Bravo. S'po na vjen pa Para me fal, pa o lavjem. At this point as nuk do të mja... Që? Mm. Ja që? Që, që why don't we play diçka? Po so tiring. Tash na besojnë që debatit i kena real. Krejt banorët. No, do të më jap dikuj mundësinë që e ka pas fuqinë me na shti kundër. Ludos. Veç Ludos. Ama do të me kanë diçka e përgatitur mirë që jo me menu me dal fake, që jo fake, po thjesht me shti, no, se ti bon këtë sen, okej, okay, është ide, okej, okay, po do të me shti tjetrin me më rrëzu. E ti për me shti Ludon një herë që hanë forën tona shumë lehtë, se na e dim që e hanë. Edhe publiku e din që e hanë. Problemi është ti çka nxjerr, e nxjerr Ludën për to. Lojës, a na këtë dina se na krejt vetën. Po, a e nxjerr Ludën për to. Nuk e menon ai që për shembull ti je ka ose unë jam ka e bëj me ty. Po e di unë për çka. O, bre, betohem zot, e di. Bro, I edhe, edhe për që ta, se, you I know, play I know everywhere. Edhe, no, I know. I, oh, Klod, oh, mos më shurdho, se I know. I know. Unë, qëre, I know, po nuk e di 100% normal që kam i si ti si unë i kena ditë kato, apo dhe ndyshimet e krejt. Ama unë e thjesht, edhe Benitës i thash që, no, Lena thash, unë me Klodin thash i kam punë të mia, se në farë... me qëti. Thash, unë me Klodin thash i kam punë të mia, thash me Klodin e Leonin, thash, ata thash, jo, unë i kam, me ta i kam punë të mia. Si Benita mundohesh, a di se Benita, ata kam këzu, thash, Benita, di në ato katër ditë që është shoqnu me Leonin. Mm. Ka pas të një Leonin, sa bahën bashkë kundër Klodit, të bëjnë diçka. Ama që pëlqimin e ka, real e ka. I know that, you know that. Po që ka shprejnë që ti lojës e kështu ka gabu. Edhe, pëlqim për Klodin, pëlqim për Klodin. Dashuri për ish dashin, pëlqim për Klodin. Kur si kom besu që ka pas pëlqim për Klodin, e ti atë sen, atë që këtë sen e den. Për atë. Prapë se prapë, four things, I don't like this. I want to be unique for someone, edhe në shoqni. Qa të kom thonë kur i ka ardhë Indri? Qa i kom thonë Benitas kur i ka thonë Indri? Kur i ka ardhë Indri? Ai po i kam thonë që ka përmend ty. Ti, po para se më ardhë ai, pasha zotën bëkujna, kanë unë Eliona jashtë ja kemi pa emocionin në sy, bre vlla, të shpreh dashurinë. Tash ose është ka rrajt në mënyrë më të madhe, ose realisht Pra ata jo keni folë, No, a di çka po, a di çka ose tjetra, seriozisht, po du me ja majt, jo me ja majt anën, po me shpreh çka mund të jetë realisht, është që kjo ka me të varun të një kujtim, ndoshta e ka pas si disi si të pambyllur komplet në mënyrë komplete, sepse kur ka hi këto kanë pas fol njëri me tjetrin e krejt, edhe kur ka hi këto masanej ka, ka ja kthy ajo pika në krye, por realisht ty e pa, edhe pse e ka mbrojtë ka pa debat me mu, ty për atë sene ka dalë që është, masanej ka menu, e di çka, ndoshta realisht ka qenë vetëm kujtim e nuk kam Benita ma kurrë ka më thonë. për ta. O, më qenë që kes. Po no, po një mes s'kam qejf mi folë sene që i foli me dikon në besë. Kështu që... E keni fol para 500.000 vetave. Po, amo, like, you know. Yeah, but you started saying something. A? Mos më Na, ka na, zë na. bisedën, po diçka ke të thonë. Jo, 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 jo. No, pa lidhje. Pa, po dhe që mirë e ki, ajo nëse veç ka me dal, ka me dal. Po di. Mira keq. Normal që Jo, ka me dalë. mirë, mirë, jo diçka keq, jo. Jo, jo, për mu të ka fol keq. Jo, mirë. Jo, jo, po një sen që e ka thonë kështu që off e kom ditë prej fillimit, apo den. Që gjithmonë ka pas pëlqim për mu. It's okay, ajo, po se po. Ose është flasë ta. Mu po më vjen ati që po më thotë më ke poshtërsu, s'po më lejon me fol o vlla. Unë e prap fola, a din, e fola unë edhe me Benitën, i thash që Edhe unë nuk du që thjesht dalë prej gabimi shtëpisë, u kështu. kon Mënyra që ka bë. plus edhe që kanë ndiku edhe Ludo, apo den. Ka ndiku me Ludo, mënyra thonë- që ka bë kjo, edhe fakti që ka ka pa Elionën për të njëjtën gjë një muaj rresht, e pason ashtu për të Ah, njëjtën gjë. po, se më mirë ja kom thonë. Po për këta mu më ban mos me të besu. Can't wait to leave this drama. It's gonna be like, besom, ka me kanë mirë jashtë. I know, I know, I know. Jena mrena në big. Ama pasha zotin janë të dyja qikat mira. Betohem. Normal, mëre. Mënyra ndryshme, but bro. Ondra kanë njerëz me i pas. Dyjat janë dukat. Kon të marrë, kon. O ti, o ti. Çka? Lejtari. As pak. Hajde. Shkëm mrena. O, bre që ato cigare, edhe pse ty besen s'u kanë vynë se veç po m'lodhin. Jo, ama di qysh është me i pas Mi edhe pas. më ul qet me pi Exactly, një veç tamam mi kështu. pas, bash. Po tash edhe neve çana ka met, buka, cigaret, punë të shtëpisë, ç'a do me Po bë? s'ki çka bën, shyqyr Të tre unë muaj. cigarja e di që o kam bën tepër shumë dëm, po shyqyr që të paktën është një arsye me dalë deri në bër. Që Eliona prap flajt. O, Eli vogël. Krejt kundër du me i shti. Krejt, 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 krejt. I want a big war. E Gerta, o që në comfort zone. Tepër. Arditi, Hygerta, Kushtrimi. Dolce. Every, all of them. Comfort zone janë. Motrat. Motrat vetëm. Kuku they can do so much, o zot, të shakon vend tyne. Are too late. If they start now, it's too late for me. Besam që s'është as pak late. S'e di. Veç, veç le të fillojmë. Besam. Labi ka ra, Alba ka ra. Ludo mbjetën. O, Benita me ditë. Po s'm ka, s'm gën. Oh, Unë kam pas obligim me mësu shkollë.